videoja që e kanë zhvillu, duke marë pamje nga video e unë, edhe me emrin e Kosovës mbrapa, dhe intervista e Edlirës, do të emitohet në CNN brenda një viti për çdo ditë. CNN Highlights, jo 90 sekundëshe, dhe ne kemi pa zakonisht në ora 11:15 zakonisht del të ditës videoja jonë, për një vit do të pasqyrohet. Kjo i bjen për afërsisht afër 30.000 sekunda, pasqyrim i Kosovës dhe shkollës son në CNN, në kohën kur krejt bota për shqikon CNN-in për shkak të luftës në Ukrajin, edhe për mu është kranari shumë e madhët që tani nuk përshikojnë CNN-in për të pa luftën në Kosovë. Ata përshikojnë CNN-in për të pa luftën në Ukrajin, ndërsa Kosova po pasqyrohet me një imazh, kisha me thonë, krejt tjetër. Dhe nëse e kthejm në sekunda, sikur të kishim blerë ne këto sekunda për reklam, do të ishte dikun mbes 15.5 milion dolar dhe 105 milion dolar, bazuar në çmimin më të lirë dhe çmimin më të shtrajt që kishte CNN-i për një sekund në reklam. Nëse e interesu normal për kompanin tonë, shtë e në qimit. Me reklamu, besoj që Ermali së shpeti do të shofim me një projekt tjetër në CNN. Kështu që për neve ka qenë normalisht krenari jashtëzakonshme për një shkollë që është kriju para 3 viteve me mrikët. Po është me rëndësi të cekim që kjo nuk ka ardhë për një dit. Është punë e vazhdushme që kemi punu prej themelimit për të kriju një model i cili mund të jetë model global. Qa ka ndodhë pasi që ka fillu në CNN, përshak se na nuk e kemi ditë 2-3 ditë e para, asë nëse kemi ditë në thonë drejten, po kemi pasë që po ka shumë kërkime në Google për emrin e shkollës tonë, po ka vizita, edhe vizita nga vendeve ndryshmet botë. Se na thamë, që ka ndodhë? Ne e dishim që mund të delë, po jo që do të delë gjdo ditë, e para dhe që ka fillu veç me dalë, edhe e pama. To pasaj fillun me në ardhë mesaje. Mesaje prej njerëzve nga vendin ndryshmet botës, a mund të kemi një shkollë si kjo në vendin tonë. Kemi marë mesajë prej, mësë me thunë, prej 4 anëve të globit. Kemi pasë nga India, nga Afrika, biles edhe nga Shëba, pak, kjo është interesante, që nga kanë kontaktu, kanë thunë, a mundin me në ndimu edhe na përdoj me pasë një shkollë si jo. Pastaj kemi pasë të 2-3 raste të medjave të ndryshme, të vendeve ndryshme, media lokale të shteteve ndryshme, që kanë kontaktu edhe biles po mduket një ose dy prej tyre, kanë bo intervist me kolegën tonë Edlirën, e cila është udhëhecë e këti projekti në shkollën tonë dhe është zyrtare për komunikim. Kjo është storia në... Interesant fakt.